Familia Dine nga Maqellara e Dibrës është një familje me kontribute të mëdha patriotike që ka spikatur në periudhat më delikate të historisë. Por, si që ndodhi edhe me shumë familje të mëdha shqiptare që patriotizmin e kishin kryefjalë të jetës, edhe familia Dine do të masakrohej nga komunizmi, më njëherë, sa po regjimi të instalohej në Shqipëri. Dine Dine është një prej pinjollëve të kësaj familje. A i mbeti jetim që në moshën 3 vjeçare pasi të atin e vrasin komunistët në një përpjekje për t'u arratisur në kohën që ishte i burgosur. E gjithë jeta e ti, mëtej, do të ishte një kalvari gjatë sfidash dhe mbijetese, deri në finisht të dhimbjes kur diktatura bie. Dhe pas gjysmë shekulli persekutim, ai nisë të shkruaj e të tregoj gjithë shka kishte parë dhe përjetuar në këtë rrugëtim ferri. Dine Dine, tashmë një shkrimtar që spikat për stilin e trëfyerit, shpalos në çdo libër që sjell për lexuesit pjesë të jetës, ngjarje dhe përjetime nga gjithë rrugëtimi i tij gjysmë shekullor nën persekutimin komunist. Çdo libër i tij është një stacion në këtë rrugëtim të vështirë dhe sfidues, dhe ai i zbulon për lexuesit me një mjeshtëri të pazakontë në librat e tij, ku letrarja dhe memuaristika ndërthuren bukur, duke çelur kështu një shteg të sigurt për të njohur një prej epokave më të errëta të historisë së Shqipërisë. Por, njësoj siç shkruan romanet e tij, Dine Dine edhe rrëfen para kameras, si në këtë intervistë të veçantë, pjesën e parë të së cilës e sjellim sot. Ne jemi nga Maqellara e Dibrës. Dibranti thonë Maqellara. Edhe vi nga i familje Bejlerësh. Gjyshim, Dine Bej Maqellara, ka qenë një patriot që i ka luftu kundër sërbëve, turqëve, italianëve, maqedonasve, malazezve, e ku gjun. Edhe kur u desh me u shkrujt një libër edhe kërkohej në material që nuk kishte kërkun, edhe unë gjeta një libër në kohën e komunizmit që fliste për një farë lamdaci në Gjorit që pas ka luftu kundër turqëve edhe ka vra kaqë aqë mi. Ta shi nëna, kur isha i vogël, më tregon të gjera që i mbaj mend. Edhe më thoshte që populli i ka ba disa kangë. Unë po them vetëm këtemi që lidhet me patriotizmin e ti. Kush e bëri luftën, kush e bani luftën e parë? Dine Begun Maqellar. Kush e bani luftën e dytë? Lamdacin Goricë. Pra, ishte Dine Bej Maqellare që bëri luftën e parë kundër turqëve e tjera, tjera. Tashi, Dinja ka qenë edhe deputet në Kongresin e Lushnjës. Dinja ka pas 5 djem, edhe 3 vajza. Fiqiriu është më i madhi. Fiqiriu ishte kryeministër në 1944. Një muaj e 10 ditë dhe a dorëheqjen. Si që kisha ndigju nga të gjithë njerëzit që e ka njof nga afrë, se kisha dhe pleqë atje dhe thonë që ishte njeriu më ndershëm. Bile ta shikot e fundit më kanë qutë sa dokumenta që ka dalë nga arkivat sekrete edhe që a i bënte një thirje Ali Maliqit me një pari tjetër edhe Haxhileshit nga ana tjetër me një pari tjetër që të mos shkrep një asë një fishek. Do të vini të më takoni mua edhe ju cakton të edhe ditën e datën e orën e kujdjum, pra nuk kërkon të vlavrasit. Ndër 5 djemt e Dine Bej Maqellarës, që patën një rol të rëndësishëm në disa etapat të historisë të Shqipërisë, ishte edhe Fiqiri Dine, një ushtarak i spikatur që i ngjiti shkallët e karrierës duke lënë përfundimisht vulën e emrit të tij në kontribute të padiskutueshme. Fiqiri Dine kreu shkollën e mesme në Shehër të Dibrës më 1914 dhe nisi Akademinë Ushtarake në Austri, nga ku kthehet më 1919 në atë dhe.
punon për disa muaj në funksionin e nëntogerit në Shkodër. Me formimin e qeverisë të dalë prej kuvendit të Lushnjës, Fiqëriu inkuadrohet në radhët e gjandarmërisë së ushtrisë kombëtare shqiptare në gradën e nëntogerit. Me vazhdimin e detyrës në Shkodër, përballet me luftën e Koplikut ku vepron bindshëm. Pas dhjetorit të 1924-s, me fitoren e legalitetit, Ahmet Zogu e emëron si njërin prej katër zonë komandantëve që do të mbikëqyrte Shqipërinë e Veriut. Arma e gjandarmërisë shqiptare, e ndihmuar edhe nga disa misionar anglez dhe holandez, njohu përparimet shpejta në vitet 1919-1924. Është e kuptueshme që në këto zhvillime ndërthuren edhe talenti, trimëria dhe ndershmëria e kuadrove shqiptar, ndër të cilët militonte edhe Fiqëri Dine. Ushtria kombëtare shqiptare në komandën e Fiqëri Dines, Muharrem Bajraktarit, Hysni Demës dhe Prenk Previzit, jetoi jo vetëm me shqetësimin e mbrojtjes së kufive të shtetit am, por ndërmori nisma konkrete, ushtarake në disa raste, edhe në mbrojtjet shqiptarve në trevat e tjera etnike. Ja çfarë ka thënë Fiqëri Dine më 28 nëntorin e vitit 1938 në fjalën e mbajtur para efendive të garnizonit të Dibrës për mbrojtjen e kufive. Askur na nuk e kena pranue Shqypninë ndame, se ajo ashtë ndamun jashtë vullnetit popullit ton, dhe çka bahet e vendoset jashtë këti vullneti nuk reziston dot gjatë. Ndjenja e lartë e përgjegjësisë për fatet e vendit të tij do të bënte që në fillim të korrikut të vitit 1944, Fiqëri Dine pranonte besimin që Këshilli I Lartë i Shqipërisë i dha për të drejtuar shtetin shqiptar. Për një muaj e pak ditë që ai mbajti postin e kryeministrit dhe pozicionin e tij të palëkundur si nacionalist, komunistët do të hakmerreshin egërsisht jo vetëm ndaj tij, por edhe ndaj vëllezërve dhe gjithë familjarëve të tjerë, që do të jetonin në përsekutimin komunist për afro gjysmë shekulli. Në vitin 1946, së bashku me vllahën dhe bashkëluftëtarin e vet Dilaverin, Fiqëri Dine le viset e shenjta të vendlindjes për të vazhduar në botën e lirë luftën kundër komunizmit. Një varg takimesh me personalitetet të huaja, bisedat me ta, na bëjnë me dije se Fiqëri Dine kishte kurdoherë shpresat më dha në ardhmërinë e vendit të tij, por ajo që nuk kishte parashikuar si duhet, ishte koha e gjatë në të cilën do të lëngonte dhe u tij nën robërinë komuniste dhe ndarjen e tij nga jeta në emigrim, pothuajse në mes të kësaj historie të gjatë lëngimi. Ky pra ishte i pari, edhe u arratis në Greqi, edhe atje kam dëgju shumë histori për te, grekët edhe një avokat që ishin batë komunikoj me te, deshin që ta binin Shqipëri, po kishin vetëm një kushit, merin Borjo e Pirin. Edhe ai ka thënë atë shprejnë e famshëm për ta gëzojnë komunistat për 100 vjetë. Nuk bëhet kjo punë. Edhe, si që kam dëgju nga një dëshmitari i vërtet, i qonë të ushime kanë fut me i bodrum, grekët, edhe ati i qonë të gazetat, e ushqimin, e këtë unë kishte dhe ujë, tha, ati ishte të merë, tha, me kandila, tha. Pas të dhe sa erdhen këto maklini, kam përshqypjen këto anglesë që i kanë qenë këtu atëherë, dhe nëzorën nga shtu, edhe ikun Belgjikë. Shkurtimisht kjo është e Fiqërijut. Ne kemi mbi emrin Dine, se në bazë viteve 60 na i kanë ndru, na i kanë bërë nasufi, edhe emrat na i kanë ndru. Vllai tjetër, Dilaveri, ishte major, është ai që ka bërë luftën e Reçit. Dilaveri ishte komandanti batalionit më të madhë në Shqipëri, Drini, të Dibrës. Ai ka punu në gjithë zonët e Shqipërisë, ka basë një batalion për 700 vetashe, pëllionë, dhe kur e pa që nuk bëhet e pun nga 26-a, i shpërndau edhe i ka për cilë që të gjithë nga jugu në veri me njerës, u siguru që i se cili shkojnë shpi. Hasani ka qenë oficer me gradën kapiten. Në 24, në 26, kam përshtypjen, sa i kishe një gru Tiranës, edhe kam dhju që ajo e kishte kushri Beqir Ballukun. Edhe kanë shku e kanë thirë atje, po a ishte të një komshi, edhe i kanë haqë të kërkojnë për një pytje. Edhe, si që kam një gju që ishte edhe keq nga këmbët, sepse Gjagjaj, Fiqëriu ka që njërës që ta marin edhe që ta ratisej dhe i pa i smundej. Edhe, këta bëm, si që më thote shoqja dikur, bëm gabimin fatal,
se po të kishë ndejt ati, ti thonim që sështë këtu, a i kishë shptu, se ishte diçka urgente. E thue që e thirën edhe e vranë, mendohet në hotelin Bristol. Kështu, nuk i dihet as pari. Edhe kanë kërku dokumenta, bile shoqja i ka shku pe Qirballukët dhe i ka thënë paktën mbjerë ku fomën që ta varos. E i ka thënë, po pse armikën e poplit do të varos ti, i ka thënë. Edhe ajo i është përgjigj keq, pa i ka thënë, ajo që i ngjau aty, të ngjau ty. Ishin edhe dy vëllezër tjerë, baba im, edhe ai ka qenë oficer me gradën toger, po ai pa dhënë dorëheqjen, siç më thot nëna që si pëlqente karriera ushtarake. Edhe përkohësisht është marrë me ekonominë e shtëpisë bashkë me vëllan tjetër, Fuatin, Fuat Dine. Baba im e ka emrin Esat Dine. Edhe më vonë, gjithmonë me të thënat e nënës, ajo dinte gjithçka, e kanë thirrë, e luti fiqriu që vazhdonte karrierën, ngulli këmbë dhe nuk shkoi më atje. Kështu që nuk u mor me politikë, ma. Në kohën 46 e internojnë, kam përshypjen valijas edhe, bë punonin në për rrugë, kështu. E si që më të regojnë një dy dëshmitarë që kanë qenë shok ti aty bashkë me te, e thirën aty edhe kanë kërkuj të bëjnë spion. Këtë histori më ka të regu edhe nëna. Mirë po s'ka pranu, sigurisht edhe tha, e këshin në raftha, ishte gati duke vdekur. Shokët e kanë marrë me barelë, edhe u shqyën një tre javë rrisht në krevat aty dhe e mori vete. Edhe ju lutën, hajde tiki me satë, po si mund tiki, kam lënë grunë me dy fëmijë. Po që duhesh gjanë, se do të vrasin, aq më keqë e ku gjunë. Për fundimisht, shkurtimisht, se është histori e gjatë, kjo ja kanë bush më ndjenë edhe, edhe aji u vratë. I vetëmi që u vranë, ato 12 veta që u aratisën. Kanë qenë këto Kaloshë, një Abdullah Kaloshi, ka qenë djali Fiqiriu, 18 vjeç ishte atëherë, ku gjunë, sa i ma ka tregu. Gjashtu, edhe duke u arratis, kanë qëllun për balu shtriz. Edhe ka qenë një kodër aty, dimër ishte edhe një loj balte që si ato të ligjave, botë, i themin e asaj balte, edhe janë rukullis aty edhe dollën pyllë, shpëtun gjithë, kurse baba im u vranë vend. Kanë mendu që ta marrin, mirë po s'kishe kuptim ai punë, si do i vrisnin gjithë. Kështu që baba im ka ngel atje dhe e shtatë nuk i dije. Edhe sot e kësaj dite. Kur ndodhën këto, unë kam qenë 3 vjeç, fix, 3 vjeç, se njof as baban, as gjagjanas. Kur ishte 3 vjeç, Dine me një herë pas humbjes së babait, do të niste edhe kalvarin e gjatë të vuajtjeve, sipas një skenari të pamëshirshëm të diktaturës, me një internim të përjetshëm. Ai kalon pothuajse të gjithë stacionet e vështira të internimeve, në kampe si Turani, Tepelena, Porto Palermo e Mandej, në disa kampe të Lushnjës. Neve në ato dokumentat që kam marrun, figurojmë të internum në Berat, në 26, po ne nuk na internum mua dhe në nënstime, në nëntime. Thuë që dikush ka ndërhyë aty që i leni njëherë këta, edhe na qunë në 29 në drejten të Pelen. Kemi qenë kampin e Turanit, ati në atë kampin e Turanit, që isha një 5-6 vjeqë atëherë, s'mbaj me në vetëm dushje, njerës që vdisnin për ditë, ne si fëmi, kuriozi, shifnim ku format atje, pa pas tërti, fukara lëke dhe nuk në mbajtën shumë. Dhe nga Turani, pasaj në qunë në Tepelen. Nga Tepelena në Porto Palermo. Nga Porto Palermo prapë në Tepelen. Në Tepelen,
mbaj mend shumë gjëra. Nëna ime ka qenë me fat se ishte roba qepse dhe në një rast aty dikush i ka thënë aty komandantit kampit që kemi roba qepse këtu edhe nga që ishim të varfër ata desh ta kthente kostumin se nëna ime qepte dhe kostume burrash e grash e gjithçka aty dhe ja ktheu kostumin. Maqin qepse nuk kishte, po me dorë i bë. Edhe ai e falenderoi jashtë masë dhe bile kështu pa e ka refuzuar nëna që ti merrte dhe para, nëna i ka dhënë ca para, edhe e futi një ekonomi ndihmëse. Se të gjithë tjerët shkonin në bënç, aty prisnin dru, i ngarkonin, i çonin poshtë, janë të merre që nuk tregohen. Fëmijët vdisnin për ditë, më kujtohet si tashti që i varrosnin kështu 20-30 cm grop aty afër banjove tona aty, më vonë i nxorën dhe prej ande dhe i në atë të bënçës në shtratin e bënçës aty ishte e thatë sepse nuk kishte ujë shumë atje dhe që kur vinte lumi ti merrte. Vdisnin për ditë fëmin. Urje ishte e tmerrshme. Atë urin e kam vujt edhe unë që nëna më jepte bukë në vetë shkreta. Njëherë nëna më kujtohet që në ato ditë të para filloj të pastron të atë. Hanim një bolgur me krimba. Edhe filloj të pastron të, tha këto së pastrohen. Hajde, hajde dhe hanim ashtu. U mësum bile u bëja që zakonqme sa së në bënd të përshqipur. Përjetimet e ti në kampin e të Pelenës janë shumë të dhimbshme, pasi janë përjetimet e një fëmije që duhet mbjetonte në një kamp për qëndrimi, ku vdekja bënd të kërdin çdo ditë dhe rëmben të jetët e fëmive, grave dhe plegjive që ishin izoluar aty. Mes atyre kujtimeve të të mershme, Dine shkëput një pasazh. Kam edhe një rast tjetër kur u vra një, a i bënte gota, se unë kam qenë aty afër, bashkë me i shok, lunim me cingla, kështu me pulla, plasja ajo bomba, aty jo gjylja. Edhe i hiqte ato fundin e edhe i shiste për gota rakije dhe me. Ku i duheshin se ku shpinte rakije atje, ku shkiste po. Ne, se mbjeton të i me ato. Edhe i shpërtheu ajo dhe e bëri cop. Më kujtohet se isha kurioz, ishte një Aziz Ndreu që ishte mik i familjes, si më thanë, edhe ai djaliri ishte. Edhe e çun një fermieri. Edhe i thash Azizit se po shkon të ande, atë vit të shofën qik. Hajde ordine, tha, hajde. Edhe shkova e pash ati, a i s'ki qatë i shifshe. Me atë gjendje që ishte edhe këto të syve, kjerpik të syve i këshin rëm posh, këshu. Edhe i thash unë, o përdo, ka shefti, a i tullati sytu, fërzoten, nduket se po, ortitho, nduket se, mas pak kosh, thoshte, racian në buks, kam 4 ditë pa e marë. Desha të në kjuri e ishte e tilë që edhe duke vdeka i, mas 10 ditë që arku në vdicë, i shkreti. E i kalum gjitha kampet e internimit, si që thash Turan, Porto Palermo, Tepe Len, pasaj në apru në Savër, ati ishte ndryshe, e kujdu, kishte një farë lirije. Jeta e Dinës, por dhe shumë fëmive të tjerë dhe familjeve të tyre, ndryshon disi me mbyllin e kampit të Tepe Lenës dhe kalimin në një tjetër formë internimi, tashmë, jo në kamp të rrethuar me tela me gjemba, por në një fshat kamp ose territor të paracaktuar që s'mund ta kalonin pa marrë leje. Liria e lëvizjes ishte disi më e madhe, por presioni dhe survejimi ishin shumë të larta. Deri nga vitet 61 ishim të internuar përjetshëm, që pa caktim. Mbas vitit 60, vitet 60 diku se mbaj mend ç'a viti, na e bën me 5 vjet të gjithëve. Kështu që neve mbushnim 5 vjetë dhe dikush vinte nga degë brëndshme, thoshte ju shtohet vujtja e dënimit edhe 5 vjetë tjera. Edhe, kështu vazhdoj kjo punë, ne na transferun dhe një gjazë një operativ që i thoshte këto familje të mëdha, Mirak të Marka Gjonë të familjen tonë, na që një gjazë. Thelli ishte atë jafër Krutis, diku. Ati në gjazë, vazhdojnë të internimi, pareqiteshim dy herë në ditë në apel,
edhe mas një 10 vjetësh, ati vjen një në punë si degës edhe më thrasin. Ishte prezent kryetari këshillit dhe sekretari partisë. Edhe më thotë që erdha të lajmëroj, thotë që të shtohet vujtja e dënimit edhe 5 vjet tjera. Unë them drejtën se prisja, edhe qëllova një moment, isha një moment depresioni, se prite, vazhdimisht tërë jetën, ashtu edhe ishi një moment i pashpres, kështu edhe i thash, po që shkjo i thash, me që motivacion po më dënojnë? Tha i tha, unë tha jam thjesht një në punës, tha, edhe, po zbatoj një urdhër. Po i thash, ne jemi vendi më demokratik në botë, se në përmbledhjet e përmendin vazhdimisht që ne jemi vendi më demokratik. Edhe unë, për ironi të atyre që ishin aty, i thash, si dënohet njeriu në vendin më demokratik botës, dënohet pas një motivacion. Dëgjoj, i thash, unë nuk e firmos, thash. Thuj aty në shokve atje që si do që vi puna, po sprut motivacion, nuk e firmos. Po mirë, tha i edhe. Iku, a ju më vazhdoj e internimin, deri sa erdi një ditë më arrestu në mësë.